festimet kryesore dhe organizimet kryesore kanë qenë prej ditës së djeshme apo darkës së djeshme, ku është realizuar edhe është bërë edhe tymi ditës verës edhe të tjera aktivitete të cilat janë organizuar në qytetin e Elbasanit, por edhe ditën e sotme, të cilat aktivitetet kanë nisur herët, edhe nëse nuk e di nëse mund të dëgjohet edhe ajo se çfarë vjen nga parada e nxënësve nga shkollat e Elbasanit, i cili ishte aktiviteti i parë në bulevardin kryesor të qytetit, të cilët kanë dalë dhe kanë performuar kështu në rrugët e qytetit, duke përcjellë edhe mesazhe të rëndësishme qoftë për mjedisin apo qoftë edhe për ruajtjen e gjuhës shqipe dhe të tjera elemente të rëndësishme të cilat na prekin të gjithëve. Ajo që vihet re sigurisht janë veshjet tradicionale të cilat kanë zgjedhur kështu nxënësit të veshin edhe të marrin pjesë kështu në paradën e ditës së sotme. Në fakt duhet të theksojmë që praza Elbasan